Mirëmbrëma shikues Ciro News Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Ministra jashtme Gjermane vizit në Tiranë, takime edhe me përfaqësues të Serbisë dhe Kosovës për uljen e tensioneve. Lirohet Milan Radojçiç, personi që kreu sulmin në veri të Kosovës, qeveria në Prishtinë kërkon ekstradimin e tij. Senati Amerikan voton Jim O'Brien si ndihmës sekretar për çështjet europiane, në fokus ka edhe Ballkanin. Gjoba deri në 400.000 lek për bizneset që nuk deklarojnë numrin e turistëve. Projekt ligji i ri kërkon regjistrimin me detyrim të gjitha ambienteve që përdoren për turizëm. Gjermania do të përcjellë nga Tirana shqetësimet për situatën e tensionuar në Ballkan. Ministra jashtme gjermane Ana Baerbock pritet të mbërrijë nesër në Shqipëri në kuadër të procesit të Berlinit, ku do të zhvillojë gjithashtu takime me përfaqësuesit e Serbisë dhe të Kosovës. Situata në Ballkan është shumë shqetësuese për Gjermaninë dhe këtë ministrja e jashtme Ana Baerbock do t'ua bëjë të ditur në veçanti përfaqësuesve të Serbisë dhe Kosovës gjatë takimeve që do të zhvillojnë në Tiranë. Baerbock pritet të mbërrijë gjatë ejntes në Shqipëri në kuadër të procesit të Berlinit, i cili do të mbledh në kryeqytetin shqiptar më 6 tetor, ministrat e jashtëm të rajonit dhe të disa prej shteteve të Bashkimit Evropian. Një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme të Gjermanisë konfirmoi se Baerbock do të flasë me përfaqësues të Serbisë dhe të Kosovës dhe do të kërkojë të dyja palëve që të ulin tensionet. Serbia e ka për detyrim që pa më dyshje të bëjë thirrje për heqjen dorë nga dhuna. Në përgjithësi, sigurisht që situata është e tensionuar. Shenjat e para të reduktimit të trupave serbe janë një hap i rëndësishëm drejt qetësimit. Megjithatë, ne duam të theksojmë sërish se tani duhet të ndërmerren hapa të mëtejshëm drejt qetësimit të situatës. Ministrja jashtme gjermane pritet të zhvillojë takime edhe me përfaqësuesit shqiptar, krye diplomatët nga rajoni dhe Europa. Parashikohet të mbërrijë në Tiranë më 5 tetor në një takim që do t'i paraprim ministerialit të së premtes, ndërsa më 16 tetor në Tiranë do të zhvillohet samiti i procesit të Berlinit, ku të pranishëm do të jenë liderët e shteteve pjesëmarrëse. Më 12 tetor, ku vendi i Shqipërisë do të mbajë një seancë të posaçme për Kosovën, ku do të miratojë edhe një rezolutë duke dënuar sulmin në veri më 24 shtator. Socialistët dhe demokratët janë bërë bashkë për të dënuar sulmin në veri të Kosovës më 24 shtator, ku mbeti vrar një efektiv i policisë së Kosovës. Konferenca e kryetarëve vendosi mbajtjen e një seance të posaçme për Kosovën më 12 tetor dhe miratimin e një rezolute të përbashkët. Për këtë është dakordsuar mes palëve që kryetarja dhe nën kryetari i Komisionit të Jashtëm të punojnë gjatë këtyre ditëve për unifikimin e një drafti të përbashkët. Nuk duhet të ndodhte ndryshe përveç se një konsensus për kur bëhet fjalë për çështjet e Kosovës, aq më tepër kaq sensitive sa që është gjithë ngjarja që ka ndodhur në veri me atë akt. Për ne, qëndrimi ka qenë dhe mbetet që Republika e Shqipërisë do duhet të jetë e unifikuar në qëndrimin e saj me Republikën e Kosovës. Ne do duhet mbështesim çdo kërkesë dhe çdo nevojë që kanë institucionet e Kosovës, përfshirë edhe kërkesën e tyre për një hetim ndërkombëtar ndaj Republikës së Serbisë. Në rezolutën e Partisë Socialiste vlerësohej prania shtuar e KFOR në veri të Kosovës si një garanci e paprekshmërisë së kufive të saj, si dhe sigurinë e paqes në rajon. Ndërkohë, konferenca e kryetarëve rrëzoi kërkesën e Partisë Demokratike me kryetar Lulzim Bashën për të zhvilluar një interpelancë me kryeministrin Rama mbi deklaratën e tij se KFOR duhet të marrë nën kontroll veriun e Kosovës. 24 orë pas ndalimit, Milan Radojçiç është liruar nga gjykata e Beogradit. Organi gjyqësor ka vendosur detyrim paraqitje për ish numrin 2 të listës serbe dhe i ka bllokuar atij daljen nga territori i Serbisë, si edhe ndalimin e hyrjes në Kosovë. Radojçiç është shpallur në kërkim nga autoritetet e Kosovës për sulmin e kryer në 24 shtator në Banjsk. Vetëm 24 orë pas ndalimit dhe shoqërimit të Milan Radojçiç, gjykata në Beograd ka urdhëruar lirimin e tij. Pas marrjes në pyetje, gjyqtari i procedurës paraprake ka refuzuar kërkesën e prokurorisë së Beogradit për arrestimin e Radojçiç. Prokuroria mbështes te kërkesën për arrest në arsyetimin se ish numri 2 i listës serbe, mund të arratiset. Më 29 shtator Milan Radojçiç ka marrë përgjegjësinë për organizimin dhe sulmin në Banjsk të Zveçanit në veri të Kosovës, ngjarje ndodhur më 24 shtator. Si pasojë sulmeve, është vrarë rreshteri i policisë së Kosovës Afrim Bunjaku, ndërsa ndërhyrja e forcave speciale të Kosovës bëri që të vriten dhe 3 sulmues serb, pjesë e grupit të Milan Radojçiç. Gjykata e Beogradit ka vendosur mas parandaluese për Milan Radojçiç, duke e kushtëzuar që të mos largohet nga territori i Serbisë,
pa lejen e gjykatës dhe po ashtu i është ndaluar dhe hyrja në territorin e Kosovës. Kushti i vendosur nga gjykata është paraqitja me detyrim në stacionin e policisë në Beograd në datat 1 dhe 15 të çdo muaji. Ndër të tjera, gjykata ka vendosur bllokimin e pasaportës së Radojčić dhe po ashtu çdo shkelje e këtyre detyrimeve do të bënte që gjykata të vendoste arrest me burg për ish numrin 2 të listës serbe. Radojčić akuzohet në Serbi për blerje armësh, municionesh dhe mjeteve luftarake me fuqi të madhe shkatërruese nga Tuzla në Bosnjë-Hercegovinë nga janari 2023 deri në 24 shtator të këtij viti. Ai u ndalua për 48 orë nga autoritetet në Serbi më 3 tetor, por ndalimi zgjati vetëm 24 orë. Kosova e ka bërë fajtore Serbin për sulmin në Banjsk, të cilin e ka konsideruar akt terrorist. Beogradi në anën tjetër i ka hedhur poshtë akuzat, duke thënë se serbët lokal në Kosovë janë rebeluar kundër terrorit të Kurtit, si referencë për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Senati Amerikan ka votuar për emërimin e Jim O'Brien në postin e ndihmës sekretarit Amerikan të shtetit për çështjet europiane. Për zgjedhja e O'Brien pritet të ketë ndikim edhe në politikat amerikane në Ballkan, pasi ai konsiderohet si një prej diplomatëve me më shumë njohuri mbi rajonin ton. Ambasadori Jim O'Brien do të jetë ndihmës sekretari i ri i shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike, një post në Departamentin Amerikan të shtetit që lidhet drejt për drejt me Ballkanin. Me 67 vota pro, Senati miratoi kandidaturën e presidentit Joe Biden, i cili do të zëvendësojë në detyrë ish ambasadorin amerikan në Tiranë, Yuri Kim, që e mbajti përkohësisht këtë pozicion. O'Brien mbante deri më tani postin e drejtuesit të zyrës së koordinimit të sanksioneve, një organizëm i rëndësishëm në Departamentin Amerikan, që përfshihet edhe në shpallet non grata. Me një karrierë mbi 3 dekada, O'Brien ka qenë këshilltari i sekretarit të shtetit Madeleine Albright dhe hartues i politikave mbi Ballkanin. Ai ka patur rol menaxhues në marrëveshjen e Daytonit me Serbisë, Kroacisë dhe Bosnjë-Hercegovinës dhe ka qenë pjesë e delegacionit amerikan në konferencën e Rambujes, që synonte të jepte fund konfliktit në Kosovë. Më pas mbështeti tribunalin në Hag kundër krimeve të luftës në ish Jugosllavi. Përveç se një prej diplomatëve amerikan më me shumë njohuri për çështjet e Ballkanit, Jim O'Brien është edhe një njohës shumë i mirë i Europës Lindore. Veçanërisht Rusisë dhe Ukrainës, sfida më e madhe sot për Perëndimin. Teksa në Spanjë zhvillohen samitet mbi procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian, analistët politikë sugjerojnë se Unioni duhet të reformohet përpara se të pranojë anëtar të rinj. Gjithashtu ata rekomandojnë që vendet e reja të mos konsiderohen anëtar të dorës së dytë. Është koha e zgjerimit. Ideja për ta bërë Bashkimin Evropian më të madh ka kapur momentin që nga nisja e luftës në Ukrainë. Ajo është në fokus të dy samiteve të njëpasnjëshme që mbahen këtë javë në Granada të Spanjës. Ballkani Perëndimor, që ka qenë në radhë prej dekadash dhe pretendentët e rinj si Ukraina apo Moldavia, po rrisin presionin ndaj bllokut. Por përpara se Unioni të rritet nga 27 vende anëtare në një grup me mbi 30 anëtar, të gjithë bien dakord se disa gjëra duhet të ndryshojnë. Duhet një riorientim i shpenzimeve prioritare në fushën e agrikulturës dhe koezionit, sepse në rast se zgjerimi bëhet pa ndryshime, ai do të përpijë shumicën e buxhetit dhe kjo do të jetë papranueshme për shumë vende anëtare. Ndaj duhet një negocim në aspektin e buxhetit, të tipit kush paguon dhe çfarë merr në këmbim. Por pavarësisht asaj se çfarë do të thotë për BE-n të përfshijë vende të varfra, analistët besojnë se zgjerimet e kaluara humbën shansin për të reformuar votën unanime për të shmangur vendosjen e vetos. Bëhet fjalë për një ide që vendet e mëdha e mbështesin. Kjo është një nga idet kryesore në raportin e fundit mbi zgjerimin nga Franca dhe Gjermania, por teksti propozon gjithashtu krijimin e niveleve të reja të antarësimit, gjë që kundërshtohet nga Rumania, që deklaron se antarësimi duhet të jetë i barabartë për të gjithë. Duhet të tregojmë të kujdesshëm që të mos kemi vendet të dorës së dytë në BE, sepse kam dëgjuar shpesh të flitet në Bruxelles për idenë për të pasur vendet të nivelit të parë, si ato të vjetra, dhe antar të rinj të nivelit të dytë. Është diçka negative dhe një ide shumë e keqe. Çfarëdo që të ndodhë në Granada, zgjerimi i BE-s është një proces i gjatë dhe i lodhshëm, sidomos për vendet e përfshira nga luftrat. Hapat e ardhshëm do të paraqiten në raportin e Komisionit Evropian mbi gjendjen e vendeve kandidate që do të publikohet në fund të muajit.
Delegacioni Bashkimit Evropian në Shqipëri, ambasada amerikane dhe ambasada e Mbretërisë së Bashkuar kanë reaguar në lidhje me kërcënimet ndaj përfaqësuesve të drejtësisë në vend. Ata shprehen të shqetësuar për situatën e krijuar, ndërsa kanë dalë në mbështetje të hapur për zyrtarët që punojnë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Shqipëri. Edhe prokurorët e vendit kanë reaguar me anë të një letre ku theksojnë se segmentet të caktuara të jetës publike shpërfillin publikisht normat bazë të respektimit të funksionit dhe figurës së magistratit, duke krijuar një klim që frymëzon sulme personale ndaj magistratëve të lidhura ngushtësisht me detyrën. Nuk do të tolerohet asnjë subjekt që strehon turist dhe nuk i deklaron ata. Ky është kushti i ri që vendos qeveria për sezonin e ardhshëm turistik. Për t'u përgjigjur numrit të madh të turistëve, shumë individë familje përshtatën pronat e tyre për strehim. Kjo sjellje u pa tek të ardhurat që solli turizmi si sektor me bilance që nuk përputhen me fluksin e vizitorëve. Informaliteti i lartë në këtë fushë kanë nxitur qeverinë të ndryshojë ligjin dhe të fusë në një regjistër të ri, dhomat e thjeshta private, apartamentet moderne, shtëpi tradicionale, bujtinat e vilat që do të përdoren në funksion të turizmit. Ligji parashikon që çdo sipërmarrës që ushtron veprimtarinë si strukturë akomoduese duhet që të regjistrohet në QKR dhe më pas të kërkojë certifikat kategorizimi në Ministrinë e Turizmit. Çdo strukturë më pas ka detyrim të kryejë regjistrimin elektronik të klientëve me të dhënat mbi numrin e vizitorëve, netëve të qëndrimit, shtetësinë, rezidencën, gjininë dhe moshën. Thuhet në draft, kushdo subjekt që nuk i përgjigjet këtij kushti nëse do të kapet nga autoritetet do të përballet me gjoba që variojnë sipas kapaciteteve pritëse, nga 20.000 deri në 400.000 lek, por ligji parashikon edhe mbështetje për sektorin. Sipas tij, qeveria financon nga fondi buxhetor, duke mbuluar kostot deri në 100% për projekte me rëndësi të veçantë dhe projekte të ideuara nga vetë Ministria e Turizmit. Fëmijët e fshatit i Drozov në Shkup nuk e ka një shkollë ku të mësojnë në gjuhën shqipe. Prej më shumë se 3 javësh ata kërkojnë të gjendet zgjidhje, ndërsa në ndihmë u vjen një familje në fshat. Këta që shihni në pamje janë fëmijët e klasës së 6 të fshatit i Drozove të Shkupit. Ata duhet të ishin në këtë kohë në shkollë, por përmësojnë me prindërit e familjes Seferi nga shtëpia, tashmë 23 ditë me radhë. Atyre nuk u lejohet mësimi në shqip në shkollën më të afërt me shumicë maqedonase. Gjithja e saj u konë shumë e vështirë. Kena bojkotu edhe të ajo ofër 2 mujve. Mirë po zgjidhja nuk mbet asgjë tjetër, pos një transport e këpatën në dhanën komuna e Gazibabës, që të ulltoj në fshatin Ogijonc. Fëmijët janë të irrituar nga gjendja e paqartë dhe duan sa më shpejt të kthehen në shkollës. Ta hapim paralelën në shkollën Njegosh, sepse nuk mundem une dhe nxënësit të tjera të shkojmë në Shkup ose në Ogijonc. Sa është larg? 40 minuta më shumë. Nuk kam nisurin dhe të shkoj në shkollë. Pse? Sepse nuk e hapin paralelën shtipe. Prej të gjashtën deri të nëntës. I përsërit me shokët dhe shoqin, mësimet e klasës së 5. Prindërit duan të ndërpresin rrethin e njëjtë në të cilën kanë hyrë të gjithë fëmijët e këtij fshati dhe nuk pranojnë më premtime për një shkollë të re. Duan paralele të përkohshme në Shqip deri në ndërtimin e një shkolle shqipe. Nga autoritetet s'kemi asnjë përgjigje përveç se pritet që ministri të vendos memorien e ingerencave ose kryetari i komunës të vendos që të liron fëmijët me mësu shkollën prej 6 deri në 9 në Njegosh. Prindërit dhe nxënësit Maqedonas po ashtu janë të irrituar nga kërkesat e prindërve shqiptar dhe kanë paralajmëruar protesta dhe bojkot të mësimit. Ndërsa komuna e Gazibabës ka dhënë qëndrim të prerë se paralele shqipe në nivelin mbi klasën e 6 në Shqip nuk do të ketë, pavarësisht se inspektorati i arsimit ka konstatuar se ka hapësirë për hapjen e paraleleve shtesë në Shqip. Në ishullin e Lampedusa është përkujtuar tragjedia e fundosjes së një anije emigrantësh, ku 10 vite më parë humbën jetën 368 njerëz, mes tyre gra dhe fëmijë. Në Lampedusa u përkujtua 10 vjetori fundosjes së një anije emigrantësh që mori 368 jetë njerëzish. Qindra u mblodhën në ishullin italian për ndër të viktimave, ku shprehen se nuk është bërë asgjë për të parandaluar tragjeditë të ngjashme.
Njerëzit vazhdojnë të mbyten në det, njerëzit vazhdojnë të bëjnë këto udhëtime që janë udhëtime shpresë. Siç e kam thënë këto ditë, sfida e Bashkimit Evropian është të sigurohet që udhëtimi në këto kushte nuk do të jetë më një detyrim siç është tani. La gente continua a morire in mare. Policia italiane përkujtoi tragjedinë duke publikuar imazhe të rënojave të anijes në brigjet e ishullit. Tragjedia u kujtua edhe në vende të tjera të Italisë. Në Milano një instalacion u vendos në lishenin e Darsena. Gjatë natës së 3 tetorit të vitit 2013, ania e vjetëruar e mbushur me qindra eritrean, etopian dhe somales u përmbys dhe u fundos teksa po ia afroi Lampedusës. Viktimat ishin dhe gra e fëmijë. 155 persona arritën të mbijetonin. Vendet e Bashkimit Evropian kanë arritur një marrëveshje për rregullat e reja për menaxhimin e fluksit e emigracionit. Përpjekjet për nënshkrimin e saj kishin nisur që javën e kaluar, por ishin penguar nga një përplasje mes Italisë dhe Gjermanisë. Vendet e Bashkimit Evropian kanë arritur një marrëveshje paraprake që i hap rrugën vendosjes së rregullave të përbashkëta për të menaxhuar fluksin masiv të azil kërkuesve. Akordi mbi të ashtu quajturin rregulloria e krizave u nënshkrua gjatë një takimi të ambasadorëve të vendeve anëtare në Bruxelles, që kishin për detyrë përfundimin e punës së nisur nga ministrat e brendshëm, që nuk arritën ta çonin në fund javën e kaluar, kur Italia papritur bllokoi draftin. Italia kontestoi një pjesë të vogël të legjislacionit, të përqendruar në shërbimet e kërkim shpëtimit që ofrohen nga varkat e UEQ-ve në detin MSD, të cilin Roma e konsideron një faktor që do të tërheqë më shumë emigrant në brigjet evropiane. Gjermania, vota e të cilës ishte e nevojshme për të arritur shumicën e kualifikuar, mbrojti mjetet e përdorura nga OJQ-t me argumentin se shpëtimi jetëve në mes të detit është një detyrë ligjore, humane dhe morale. Pikërisht, kontesti mes Romës dhe Berlinit bëri që javën e kaluar të dështonte arritja e marrëveshjes, pavarësisht shpresave të ngritura nga një draft kompromisi të ri të parashtruar nga Spanja, vendi që aktualisht mban presidencën e radhës të Bashkimit Evropian. Por pas dite në së mërkurës, pas konsultimeve me qeverit kombëtare për katësa, ambasadorët arritën të tejkalojnë ngërçin. Kryeministri Britanik ka njoftuar në ullimin e ndërtimit të linjës hekurudhore që do të lidhte Londrën me veriun e vendit. Sipas Sunak, projekti 36 miliard pound doli jashtë kontrollit, ndërkohë që parat do të investohen për veprat të tjera në infrastrukturë. Kryeministri Britanik Rishi Sunak njoftoi të mërkurën se do të anulloj ndërtimin e linjës hekurudhore të shpejtësisë së lartë 2. Një projekt i madh infrastrukturor i cili kishte për qëllim të lidhte veriun e Anglisë me kryeqytetin Londrën, kostoja të cilit kishte dalë jashtë kontrollit. Po anulloj pjesën tjetër të projektit HS2, deklaroi kreu i qeverisë konservatore duke përjashtuar linjën nga Londra në Birmingham, në West Midlands, e cila është në ndërtim e sipër. Ai premtoi se në vend të tij do të riinvestoj 36 miliard pound në qindra projekte të reja transporti. Për të justifikuar vendimin e tij, Sunak tha se HS2 është shembulli përfundimtar i konsensusit të vjetër dhe rezultati është një projekt që ka dyfishuar koston duke llogaritur dhe vonesa të përsëritura. Në veçanti, kryeministri britanik konfirmoi se ai synon të nxjisë një projekt hekurudhor tashmë në tubacion për të përmirësuar lidhjet midis qendrave kryesore ekonomike të veriut, gjë që do të reduktoj kohën e udhëtimit. Por këto vendime nuk u mirëpritën nga përfaqësuesit e zgjedhur në veri të Anglisë, të cilët akuzojnë qeverinë se nuk mban premtimin e saj ndaj rajoneve të pafavorizuara ekonomikisht, duke deklaruar se plani për një lidhje të re hekurudhore nuk do të jetë i suksesshëm. Një gjykat në Shtetet e Bashkuara ka urdhëruar që Donald Trump t'i mbyllet goja për para proceseve të ti gjyqësore. Urdhri që i ndalohet ish presidentit të bëjë deklarata dhe komente online erdhi pas fyerjeve që Trump u bëri punonjësve të gjykatës. Gjyqtari që ka nën kontroll procesin civil në dëm të Donald Trump lëshoi një urdhër për heshtjen e tij pasi ish presidenti bëri komente përçmuese për një nëpunëse të gjykatës. Trump kishte sulmuar asistenten e gjyqtarit Arthur Engoron përmes një postimi në rrjetin e tij social. Vetë gjyqtari paralajmëroi me sanksione serioze nëse urdhri i tij shkelej. Trump ka bërë vazhdimisht sulme personale ndaj gjyqtarit duke e quajtur atë një të çmendur dhe një gjykatës mashtrues. Por urdhri i dhënë të martën kufizon dhe ndalon komentet kundër institucionit të drejtësisë dhe stafit të tij. Të martën Trump postoi një foto të punonjësës Alison Greenfield me liderin e demokratëve në Senatin Amerikan, Chuck Schumer, në një fushatë elektorale. Në postim ai e quajti zonjën Greenfield të dashurën e Schumer
dhe përsëriti se çështja ndaj tij duhet të pushohet. Vetë gjyqtari Engoron, në reagimin e tij, cilësoi sulmet e Trump si të pavërteta dhe theksoi se agresionet ndaj antarëve të stafit do të konsiderohen të papranueshme dhe nuk do të tolerohen. Zyrtari i lartë tha më tej se masa e tij duhet të konsiderohet një urdhër që ndalon çdo postim, email apo deklarata publike për antarët e stafit. Menjëherë pas lëshimit të urdhrit, postimi i zotit Trump në rrjetet sociale u fshi. Çmimi Nobel në kimi shkoi këtë vit për tre shkencëtarë që kanë studiuar njollat kuantike. Emrat e fituesve dolën në media përpara se të shpalleshin nga Komiteti i Nobelit. Çmimi Nobel në kimi u dha këtë vit shkencëtarëve Monji Bawendi, Louis Bruce dhe Alexei Ekimov për punën e tyre me njollat e vogla kuantike. Sekretari i përgjithshëm i Akademisë Mbretërore Suedeze të Shkencave e njoftoi vendimin të mërkurën në Stockholm edhe pse emrat e fituesve kishin dalë në media më herët. Sot ne shohim aplikacione komerciale, për shembull në ekranet e televizorit, ku njollat kuantike përdoren për të prodhuar ngjyrat RGB, që përbëjnë çdo piksel. I shohim ato në burimet e ndriçimit në dritën LED, ku dritat blu konvertohen në dritë që perceptohet si e kënaqshme nga njerëzit. Ato përdoren gjithashtu në skanerët biomjekësor për të vizualizuar sistemet vaskulare të një tumori. Çmimi Nobel përmban një shpërblim prej 1 milion dollarësh para që vi nga një trashëgimi e lënë nga krijuesi suedez Alfred Nobel. Trajneri Jurgen Klopp ka bërë thirrje për përsëritjen e ndeshjes mes Tottenhamit dhe Liverpoolit pas ngjarjes që lidhet me sistemin VAR. Gjermania ka pohuar se kjo është zgjidhja e vetme, edhe pse nuk ka shumë besim se do të ndodhë. Publikimi i audio bisedave mes gjyqtarëve në dhomën e VAR-it dhe arbitrit kryesor të përballjes Tottenham-Liverpool ka shtuar dhe më tej bindjen e trajnerit Klopp, se gjithçka ka qenë me urdhën nga sipër. Në mediat britanike janë publikuar komunikimet që arbitrat e ndeshjes kanë pasur me njëri tjetrin, ku komunikonin për golin anulluar të Diaz, për të cilin kishin pasur dhe keqkuptime. Trajneri Klopp ka reaguar sërish në lidhje me rastin, ndërsa ka bërë thirrje që ndeshja duhet të përsëritet, teksa nuk ka shumë besim tek institucioni përkatës. Dua të flas jo si një trajner i Liverpoolit, por si një tifoz i futbollit. Zgjidhja vetme në këtë situatë të shkaktuar do të ishte përsëritja e ndeshjes. Në fakt, mendoj se kjo gjë nuk ka për të ndodhur. Në një konferencë të zhvilluar nga skuadra në prag të ndeshjes Europa League ndaj Royal Union, trajneri gjerman pohoi gjithashtu se Jones dhe Jota nuk meritonin të ndëshkoheshin me karton të kuq. Federata Angleze e Futbollit ka reaguar disa herë në lidhje me ngjarjen, teksa gjyqtarët e ndeshjes u dënuan me 2 ndeshje pezullim. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ndërkohë ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.pl në App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu natën e mirë.